Një gjë duhet theksohet, na mirëkuptojnë, këtu ka shumë pjesëmarrës, mase të gjithë do të duan të flasin, do të kërkoja me mirëkuptim. E para një herë të jemi shumë të shkurtër në ndërhyrjet tona, sepse koha nuk është pa limit. Dhe dyta, anëtarët e komisionit, cilët do ta kenë mundësinë, janë pjesë e këtij komisioni, nëse do të kërkoja ta frenonin veten e tyre duke mos folur, ose qofse kanë një gjë esenciale që është shumë e rëndësishme dhe që duhet përmendur, mund të thonë, por është momenti që ne t'i lëmë mundësi pjesëmarrësve të tjerë të cilët janë të ftuar dhe sidomos partitë politike, përfaqësuesit e partive të ndryshme politike, të cilët ata opinioni i tyre është shumë i rëndësishëm, sidomos në këtë fazë për të dalë me një projekt më të mirë dhe nesër të jetë i dakordsuar nga pjesa më e madhe e aktorëve politikë. Kështu që edhe një herë dua t'ju falenderoj, dhe një gjë që duhet ta theksoj, nuk është përveç prezenca e OSBE-s, e cila është jo vetëm me mirëpritur dhe ka qenë mbështetja e këtij aktiviteti, dhe unë dua ta falenderoj në mënyrë të veçantë, se janë ata që e mundsuan, pavarësisht se kjo është mbledhje e Komisionit të Reformës Zgjedhore, mbështetja e tyre edhe për ambientin, për logjistikën, po dhe për të koordinuar gjithë të procesë është e jashtëzakonshme. Ne kemi dhe prezencën e ambasadorit të Bashkimit Evropian, pasi ligji për financimin e partive politike është një nga prioritetet. Është një nga kërkesat që Shqipëria duhet ta përmbush për të përmbushur ato progresin drejt Bashkimit Evropian, përmbushjen atyre që quhen piketa të ndërmjetëve për antarësimin në Bashkimin Evropian nesër. Kështu që rëndësia është edhe më e madhe duke u kthyer në një agjendë kombëtare dhe pse jo barra për ne, edhe krenaria do të jetë e përbashkët në lidhje me arritjen e këtij procesi. Kështu që edhe një herë ju falenderoj dhe do doja t'i japja fjalën bashkëkryetarit zotit Oer Bylukbashi.